zhvillua sot mbledhja e parë e Këshillit Bashkiak Lushnja. Ndërkohë që plotësoi korumin nevojshëm për vazhdimin e mbledhjes, kryetari i Këshillit Bashkiak Erjet Dhima e deklaroi mbledhjen të hapur. Në fillim u bë betimi i anëtarës së Këshillit Antonela Kaja e subjektit zgjedhor Bashkfitojmë. Komisionet përkatëse të bashkisë kanë paraqitur disa projekt vendime mbi bazën e të cilave u proceduan në mbledhjen e sotme. Disa nga pikat e rëndit të ditës që u shqyrtuan në këtë mbledhje ishin: miratimi i komisioneve të përhershme të Këshillit Bashkiak. Listën e kandidaturave të komisioneve e paraqiti kryetari i grupit të këshilltarëve socialist Ergest Krakulli. Kemi diskutuar dhe rëndin e ditës për bazë materialeve që nëna ka paraqitur institucioni bashkisë dhe kemi rënë dakord që ky material kaloi për miratim ditën e sotme. Si që dhe o tha, pika rendi ditës kishtë edhe përbërën e komisioneve dhe për këtë pjesë ne kemi rëndë gjithë dakord për përbërën e komisioneve. Unë dua për çdo komision të lezoj dhe përbërën, ku fillojnë me të parin Komisioni Ekonomisë, Problemeve Sociale dhe Strehimit, kryetare Ariola Koçaj, sekretare Ervin Sina, antar Emiliano Ildaj, antar Edjo Gjylla, nën kryetar Alvin Gjata, antar Elvis Pisku, antar Erion Bana. Projekt vendim mbi miratimin e fondit për familjet në nevojë që trajtohen me ndihmë ekonomike. Rreth kësaj pike të rendit të ditës bëri një ndërhyje kryetari i grupit të koalicionit Bashkfitojmë Kelmen Çela. Këto projekt vendime që kanë interes publik janë pengesë nga ana jonë. Pavarësisht se mund të ketë plot gjëra për t'u thënë këtu. Gjithsesi ne nuk do të donim që të ndaleshim, pasi edhe drejtoresha e bëri përshkrimin e nevojshëm. Jam i qartë të uroj shumë që të jetë ashtu. Kështu që do të unita vetëm për të bërë një thirrje, inshallah shtohen këto familjet, inshallah kontributi i bashkisë, mbështetja dhe këtyre familjeve të jetë sa më korrekte, sa më transparente dhe ky numër të vijë në rritje, pavarësisht se shuma që ata përfitojnë shumë qesharake. U vazhduam me projekt vendimin për shfuqizimin e VKB numër 36-24-4-2023 për procedurën e privatizimit të banesës e qytetarit Ekipa Shomolla. Në pikën mbi miratimin e kontratës së bashkëpunimit mes bashkisë dhe shoqatës për autonomi vendore për zbatimin e procedurës së vlerësimit të veçqeverisjes vendore e mori fjalën kryetarja e bashkisë, zonja Eriselda Sefa. Bashkia me shoqatën e për autonomi vendore, por edhe Gizi, cili është donatori kryesor për Europën Juglindore, aktualisht është duke të zbatuar dy projekte të rëndësishme, që është vendosja e paneleve për prodhimin e energjisë elektrike për kopshtet dhe qerdet dhe qytetit, por gjithashtu dhe hartëzimi social për fëmijët me aftësi të kufizuar. Duke qenë se ne jemi një bashki e cila kemi treguar besueshmëri dhe korrektësi në zbatimin e këtyre dy projekteve, Shoqata për Autonomi Vendore na është paraqitur me shprehjen e interesit që ne jemi një nga bashkitë të cilët do të konkurrojnë për certifikimin. Prandaj kjo gjë do të na lejojë që ne të jemi një institucion i besueshëm dhe për të aplikuar dhe për fonde të tjera të Bashkimit Evropian. Më tej Këshilli dëgjoi e diskutoi mbi pikat në vijim të rendit të ditës si për miratimin e dhënies me qira të ambientit të ish zyrave të gjendjes civile, për regjistrimin e trojeve, për miratimin e dokumentit vlerësimi i riskut nga fatkeqësitë në nivel vendor, mbi një ndryshim për miratimin e pagave të punonjësve të bashkisë dhe institucioneve vartëse, mbi një shtesë në buxhetin e vitit 2023, mbi miratimin e projektit të programit buxhetor afatmesëm, mbi ndryshimin e disa shtesave në vendimet e Këshillit të Ministrave. Për miratimin e vendosjes së skulpturës, shtrëngim duarsh në hapësirë publike e të tjerë. Në fund, këshilltarët votuan duke i kthyer projektin në vendime për zbatim. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor të DVP Fier arrestuan në flagrancë shtetasin AK, 42 vjeç, banues në Lushnje, pasi është konstatuar nga shërbimet e policisë duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Divjak arrestuan në flagrancë shtetasin KT, 31 vjeç, banues në Divjak, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj babait të tij. Po nga këta specialistë u referuan materialet në prokurori dhe u shpall në kërkim
Anita si EZ, 21 vjeç, pasi në fshatin Bedat Divjak, dyshohet se pas një konflikti për motive të dobta, ka goditur me sende të forta shtetasin SB, 31 vjeç, si dhe ka qëlluar me armë gjau në ajer. Vion puna për kapin e 21 vjeçarit. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Fier referuan materialet në prokurori dhe shpallën në kërkim shtetasin SM, 31 vjeç, banues në Fier, pasi dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëtuesës së tij, e cila është pajisur me urdhër mbrojtjeje. Në vijim të informacionit të dhënë më datë 26 qershor 2023 për largimin nga banesa të shtetasës SH, 37 vjeçe, ju informojmë se shërbimet e komisariatit të policisë Fier bën të mundur gjetjen e kësaj shtetaseje. 37 vjeçarja është në gjendje të mirë shëndetësore. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme. Rreth 11.600 maturant kanë bërë kërkesën për të ripar tezat e provimeve të maturës. Kjo është një drejtë e cila u fitua vetëm fal protestave të vazhdueshme të gjimnazistëve në 2-3 vitet e fundit. Dyshimet për vlerësimin e tezës dhe mungesës së transparencës kanë bërë që maturantët të kenë pa kënaqësi me notën. Nga data 3 korrik, maturantëve do t'u vihet në dispozicion teza e korrigjuar si dhe do të kenë një mundësi rikorrigjimi. E pyetur nga gazetarët rreth kësaj çështje, foli ministri i Arsimit Evis Kushi. Ndryshimi që kishte matura e këtij viti në rregullore ka qenë pikërisht ky që lejohet rivlerësimi i testit. Pra nëse konstatohet që korrigjimi ka gabime, ne i japim të drejtën që të ndryshojmë vlerësimin. Dje ka qenë dita kur maturantët bëjnë aplikimin në e-Albania për të marrë një kopje të testit, për ta parë. Dhe në datën 3, e kemi përcaktuar dhe është shpallur njoftimi, tashmë të gjithë maturantët e din, në datën 3 korrik, maturantët që kanë konstatuar problematika do të shkojnë tek shkolla e tyre dhe bashkë me mësuesen dhe me një ekip që përbohet nga mësuesit e Londos dhe drejtoresha, nëse konstatojnë të gjithë bashkë, pra nuk i lihet ky vlerësim vetëm maturantit, po së bashku me mësueset e shkollës, nëse konstatojnë që ka gabime, atëherë është vetë shkolla që e dërgon kërkesën për rivlerësim në qendrën e shërbimeve arsimore. Tani nuk duhet ngatrojmë numrin e aplikimeve që janë bërë për të parë testin me numrin e ankimimeve që do të bëjnë në datën 3, sepse dje ka patur edhe shumë maturant që kanë marrë 10.00, që kanë kërkuar kopjen e testit, ndoshta për ta ndarë me familjen e tyre, ndoshta për ta patur si kujtim, sepse është sigurisht një sukses, pra nuk të flet asgjë numri i aplikimeve për ta parë testin. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti paraqiti një plan 8 pikësh për shtensionimin e situatës në veri të vendit, ndërkaq në një vendim e herët gjatë ditës qeveria e tij shpalli si terroriste dy organizata serbe në veri, Mbrojtja Civile dhe Brigada e Veriut. Kryeministri Kurti tha se Kosova është e gatshme të hedh hapa drejt shtensionimit të situatës në veri të vendit, duke theksuar nevojën për ndërmarrje të veprimeve urgjente drejt këtij qëllimi. A i theksoj se pas konfirmimit që janë përmbushur kërkesat për tërheqje të kryetarve aktual, data e zgjedhjeve do të shpallet nga presidentja, ndërkaq 4 kryetarë të komunëve veriore do të udhëzohen që tua dorëzojnë autoritetin e tyre kryetarëve të rinj pas certifikimit të rezultateve nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në këmbim, kryeministri Kurti kërkoi ndër të tjera angazhimin e Serbisë në tërheqjen e protestuesve të dhunshëm nga ndërtesat komunale dhe rrethinat e tyre dhe zotimin për bashkëpunim në paraburgimin dhe procedimin gjyqësor të kryesuesve të dhunës me monitorim nga ana e EULEX-it dhe garanci të plota për gjykim të drejtë. Ministri për Komunitete dhe Kthim, Nedad Rašić, nga radhët e komunitetit serb, votoi kundër vendimit duke e cilësuar atë si të hershëm dhe me mundësi të lërë pasojat e rënda në marrëdhëniet e Kosovës me qytetarët serb në veri. Vendimi i morë në kohë tensionesh të larta ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, të cilat filluan në fund të muajit maj, kur autoritetet nisën zbatimin e rezultatit të zgjedhjeve të 23 prillit të bojkotuara nga partitë politike. Serbe. Në komunat veriore, grupe qytetarësh serb po vazhdojnë të kundërshtojnë vendosjen në zyrat komunale të kryetarëve shqiptar.
Gjatë një fjalimi në Chicago për vizionin e tij ekonomik të mbiquajtur Bidenomics nga shtëpia e Bardh, presidenti vuri në dukje atë që e quajti rritjen më të madhe ekonomike ndër vendet me ekonomitë më të mëdha të botës që nga periudha e pandemisë. Ai e përmbledhi agjendën ekonomike në tre shtylla: bërja e investimeve të mençura në Amerikë, arsimimi dhe fuqizimi i punonjësve amerikan me qëllim zgjerimin e shtresës së mesme, si dhe nxitja e konkurrencës me kosto më të ulta dhe ndihma për bizneset e vogla. Përpara se ai të mbante fjalimin, ndihmësat e tij kanë vënë në dukje nga dalësimin e inflacionit dhe nivelin e papunësisë që ka qëndruar në 4% që nga muaji i shkurt i këtij viti. Treguesit e fundit ekonomik i japin administratorës arsye për të qenë optimiste. Ndërsa inflacioni vazhdon të përbëjë sfidë, punëdhënësit vazhdojnë të punësojnë njerëz dhe çmimet e mallrave të konsumit u rritën me një ritëm më të vogël në muajin maj, krahasuar me vitin e kaluar. Por deri më tani, shumica e amerikanëve nuk kanë optimizmin e administratës. Sipas anketimit më të fundit të kompanisë Ipsos, niveli i mbështetjes për presidentin Biden vazhdon të qëndrojë në më pak se 40%. Ekonomia vazhdon të jetë një shqetësim kryesor dhe shumica janë pesimist për drejtimin që ka marrë vendi, një fakt që republikanët janë të gatshëm ta nënvizojnë. Fjalimi i presidentit Biden është pjesë e një fushate trejavore gjatë së cilës zyrtarët e lartë do të udhëtojnë në të gjithë vendin për të argumentuar se legjislacioni i mbështetur nga presidenti po jep rezultate për amerikanët. Republikanët thonë se disa nga politikat e administratës janë tepër të kushtueshme dhe kontribuojnë për inflacionin e lartë. Ata thonë se pjesa më e madhe e vendeve të punës që janë shtuar që nga viti 2021 janë thjesht vende pune që po rifitoheshin pasi humbën gjatë pandemisë. Vendimi për ta lidhur ecurinë e vendit me emrin e presidentit reflekton vetbesimin e administratës se trajektoria është në rritje dhe se ekonomia nuk do të bjerë në recension, të paktën deri në nëntor 2024, kur do të mbahen zgjedhjet presidenciale.